Më datën 29 qërshor 2023, Mark Palnikaj zhvilloi takimin promovues të dokumentave të arkivave të Vatikanit dhe të Italisë, ku bëhet fjalë për historinë e Kosovës dhe të gjithë kombit ton shqiptar. Ky takim u zhvillua në ambientet e Bibliotekës Kombëtare të Kosovës Pjetër Bogdani, Prishtinë. Zoti Palnikaj zgjodhi të ndaj me ju nevojën e ngushtme të publikimit të dokumentave me historikun ton që gjenden në këto arkiva. Mark Palnikaj është një nga studiuesit më të zellshëm të dokumentave të hershme shqipe në arkivat e Vatikanit, Venecias, Napolit e tjerë. Palnikaj është shumë i apasionuar dhe i palodhur në zbulimin dhe studimin e dokumentave të vjetra shqipe, përmes të cilave ka gjetur prurje të reja për gjuhën shqipe, por edhe në gjuhëtuaja në arkivat e bibliotekave perëndimore. Dokumenta të cilat plotësojnë thesarin e historisë shqiptare të mesjetës. Me gradën doktor i inxhinierisë mekanike, ku ka botuar shumë libra edhe në këtë fushë, i apasionuar pas historisë, shfleton dhe studion dokumentat hershme që do të shërbejnë si referencë dhe për studiues të tjerë. Atëherë në sjenit nga shumë të fillojnë, të nderuar zonja dhe zëtrin, studius, profesor, gjithë ju që i në pranishëm në këtë nxarje të veçantë të prezantimit të dokumente nga arkivore nga studius si i shuar sashme Mark Palnikaj, i cili në prezantimin e si të sotën kryesisht do të fokusohet në temën Kosova me dokumentet të arkivave të Vatikanit. Do të përshëndesë dhe profesor Jusuf Osmanin, që është i thuarin dherit, doktorin e vetëm të arkivistikës që e kemi në Kosovë, një orientus të studiusit dhe të shën i kësaj fushën. Kjo aktivitet është para po përveç prezantimit që do të bëj studiusi Mark Palnikaj, do të zhvillohet edhe një bashkëbisedim për gjithë ju që jeni të interesuar për aktivitetin dokument që ky do t'a prezantoj këtu, mund të bëni pyetje, mund të parashtroni opinionet e juaja. Pa humbur kohë, se sigurisht koha është me vlerë, do t'ja jap fjalën studiuesit Mark Palnikaj në prezantimin e tij. Të nderuar zonja dhe zotëri, studiues dhe dashamirës të studimeve të mija që më kemi ndjekë, të nderuar profesora, klerik dhe gjithë pjesëmarrës në këtë takim, ju falenderoj për pjesëmarrjen tuaj. Mos pari që është edhe në prag të bajramit edhe njerëzit kanë pushime, ka nevoja detyra familjare dhe që keni lanë ato probleme familjare dhe i një parëshit sot në këtë takim. Ju falenderoj dytish. Kjo është një takim promovuar si dokumentale të arkiva dhe Vatikanit dhe të Italisë, ku mojët fjallë për historinë e Kosovës dhe të gjithë kombi shqiptarë. Pra, une kam 10 vjetë që studioj në arkiva dhe alione, kam zjedhë me prezentuar historinë kryesisht Kosovës, po Kosova është përfaqësuese po thuj e krejt kombi shqiptarë për historinë, sepse gjithë luftat të janë bërë, dhe gjose del, si që është e vërteta historia Kosovës, atë del edhe historia Shqipërisë. Zodha të maj me ju, nevojën e ngushtme të publikimit të dokumentave mbi historikun tonë, që gjenden të arkiva veçanërisht ato për Kosovën. Gjatë 10 viteve të fundit, kam bërë kërkime arkivore në arkivin e shtetit në Venecia, në arkivin e librave dhe dokumenteve antike në Padova, në arkivin e
historik të bibliotekës së shtëpisë Shenjtë në Loreto. Loretoja është krijuar në vitin 1620 Instituti për studentët shqiptarë ku 1/3 e gjithë pjesëmarrësve që kanë ndaj për 370 vjet sipas ndaj hap janë kosovarë. Prandaj kanë shkuar në Loreto. Në bibliotekën komunale të Fermos, edhe në Fermo ka qenë kolegji i lirik i Fermos, edhe ai për 120 vjet ka qenë aty, edhe aty kanë mbaruar shumë kosovarë. Arkivin jezuit, Arsim, do ja tregoj dokumentin shumë të rëndësishëm për Stublën. Në vitit 1575, për botimin e 500 doktrinave të krishtere, gjushive, specialmente për letnicën. Për në arkivin sekret, që tani quhet arkivi apostolik i Vatikanit, kërë vitin 2019 është quhet arkivi sekret i Vatikanit, tani quhet arkivi apostolik i Vatikanit. Në bibliotekën apostolike të Vatikanit, e cila është hapë qyshën mesin e shekullit 15, në vitet 1450, është një nga biblioteka më të pasura në botë, dhe ka përveç librave, ka dhe dokumenta që krahasojnë, konkurojnë me arkivin sekret dhe me arkivat e tjera në Vatikanit. Kam bërë në manastirin e Grotta Ferratës. Manastiri Grotta Ferratës është manastiri me folë me gjone juaj i ortodoksve, po i aty në ortodoksve që e dojnë Shqipërinë dhe qojnë vetën Shqiptarë dhe nuk e prendojnë Konstantinopolin, as patriarkon në Serbisë, as patriarkon në Greqisë, as patriarkon në Bulgarë, kanë patriarkon në vetë Grotta Ferrata dhe njohin papën si përgjithshëm pa ta bërë kryshën tre vendas, sepse ashtu kanë zgjedhur atë feje, kanë zgjedhur ata, por ka dokumenta për Shqipërinë dhe kanë bërë kontribute shumë të mëdha për Shqipërinë. Kam bënë arkivin e shtetit në Napoli, sepse Napoli ka qenë shtet dikur me Spanjën dhe ka arkiv në shumë dokumenta për historinë e Shqipërisë, me cilësën të mëtuar e gjimëtuar, për dy arsye që në të thëmë të më qëllim, edhe në bibliotekën në Palatin Mbretëror të Napolit, ku është biblioteka e Napolit, ku ka fondin e dokumentave të shkrimeve me dorë mesjetare, ku ka marrë dokumenta shumë të rëndësishëm për Shqipërinë dhe nuk i ka marrë gjitha komplet albumin me harta që lutë me shku tash me marrë se atëherë isha aty punu diçka tjetër, ku isha aty se kom shkuar punu një javë. Duhet me marrë prapë. Në arkivin e bibliotekës Nombri, kam kryer kërkime edhe në arkivin e qendrës së shtetit shqiptar, i rëndësishëm është ai, po është kryer në nuk ka dokumente tjetra, edhe në arkivin e Ministrisë Mbrojtjes së Shqipërisë që edhe ai ka dokumenta nga viti 1923, por nuk kanë shumë rëndësi në arkiv, nuk kanë rëndësi, por nuk kanë për historinë e lashtë. Edhe në dokumentat e Ministrisë Punëve të Jashtme të Italisë, e cila është krijuar në vitin 1861, si është krijuar Taiwan, një ka bashku Italinë, 1862, në vitin 1929, kanë botuar 200 volume dokumenta. Ministria Punëve të Jashtme që ka me 100 herë përmendet Kosova, se ata kocit që rrinin në Prizrenë, në manastire, në Shkodër, qonin herë mas herë dokumenta të rëndësishme, dhe këto dokumenta ca s'dihen, dhe ne akoma nuk e kena shtu si që duhet, me gjithë se profesorit hem ka punu vëllë, ka poqu një vëtë volume, por nuk e kemi shtu atë dheri aty ku duhet, historikon. Arkivi shtetit dhe arkivi tjerë që zonë në San Gjorgje, në Venedik, me rrëtë arkivi Venedikut, kam punu në arkivin e Venedikut, ka 270 km dosje, është një nga arkivat më të mëdhaj të botës. Dhe aty mund t'jenë me mira, qindra mira dokumenta për historinë e Shqipërisë. Ajo është arkiv shteti. Ka në San Gjorgje, në isën që Venecia ka 1000 ishull. Njerë nga ta ishull është ishulli San Gjorgjës. Aty është arkivi diocezan. Është një nga arkivat më të rëndësishme të Italisë. Nuk ka asë një referencë arkivore nga asë një studiuës shqiptarë që da këtë morë një faqe nga kjo arkiv, që aty ka shumë dokumenta për Shqipërinë. Am kuptuar nësa, a shumë. Pra na i jam këtu që ndalë me ju shqetsimin për të gjera. Tani, une plasë pak me pasion, sepse i këm pa dhe me mërzidhën, dhe nështë ajo bezdit këtë tonë, jam në arkivo, une me këtë
jam i lept. Unë përdori fjallin dokumente drujtura dhe jetë fsheta. Sare për këtu më thonë marë qatë zbulove. Ora nuk zbulej gjo se nuk kam shef gjo. Ata më thonë mirë se erë dhe mërë qatë duosh. Nuk më thonë një kena mluë nuk t'i shblojmë. Janë zbulur ato. Ato janë t'hapuna. Nuk zbulej kursant. Për duhet me shku studiosi shqiptar. Unë nuk zbulej gjo. Se i zbulojnë ata me vdojnë t'avalin. Thonë mërë qatë duosh. Edhe me knajsi shumë parë. Në pasin dhe gjelozije. Nuk më kanë refuzuar. Më kanë vunë në dispozicion dosjet e kërkuara në gjitha arkivat italiane që i përmenë më lartë. Kjo eksperiencë në këta arkiva më ka dhënë mundësinë të shohë nga afër gjendjen e dokumentacionit për historinë tonë në arkivat e huaja dhe krahasimin me ato që janë publikuar në Shqipëri, në Kosovë dhe me studiosit e huaja. Tani, në Shqipëri janë publikuar 10 volume. Një nga ta volume është kjo, kjo është i vitit 1962, janë gjithse vetë. Këto volume nuk janë marrë asnjë në arkiva atje, janë përkthime të studiuese kroat dhe austriak dhe gjerman dhe polak, i kanë përkthye ata dhe shqiptarët i kanë përkthye nga përkthimi. Studiuesit kosovar kanë bërë një numër publikime shme vlerë dokumentave osmane. Për shembull, një nga ata është lidhe shqiptarë e prezent dokumentat osmane. Një, për këtë bëllë shumë tjera. Të përkthyera nga gjuha osmanishte, edhe disa dokumenta nga arkivat angleze, që përmu me ata që njëmë ka këndërgu të Bejtullat të Destani, të Lqeku dhe nësat tjera. Kryesisht për periudin e shpatjes pavarësisë dhe masaj, ka një poshlak të madhë në përkthimin e dokumentave mesjetare nga arkivat italiane, spanjole, franceze dhe austriake, ku ruhen dokumente shumë të rëndësishme për historinë tonë. Besoj se me ndihmë bashkohor për të shkruar histori, është që historianët duhet të shkruajnë libra historike jo vetëm të bazuara mbi biblioteka, por mbi arkiva dhe mbi studime arkeologjike. Historianët e bibliotekave tashmë janë bërë të mërzitshëm me citimet e tyre nga veprat e studiuesve të huaj, duke na i paraqitur këto vepra si studime me vlera të mëdha. Ashtu se ne nuk mund me lexuar ato libra që lexojnë ata. Sot bibliotekat, sidomos interneti, janë të arritshme për cilin gjë dhe nuk mund të çmohen më burime parësore për punimet e veprave historike. Pra, duhet para se gjithësh historia në arkivash dhe jo historia në bibliotekash, për arsye se ndryshojnë ata që shkojnë libra duke cituar tjerët dhe ata që sjellin të reja, fakte të reja nga arkivat. Çdo vepër që quhet historike, minimum 20% duhet të jenë arkivim arkivore, jo me cituar gjithçka me cituar tjerë. Duhet me shkuar në arkiva me pru gjëra për ndryshe pasaj e ka bërë plagjatur publike. Për publikimet nga studiuesit e huaj, me duhet në alën pak dhe të tërgoj ato më të rëndësishmet, ndikimin e tyre mbi historiografinë e kombit tonë dhe mangësitë e punës së disa institucioneve dhe studiuesve shqiptarë në këtë fushë. Duhet të jetë qartë si drita e diellit që dokumentat e publikuara nga studiuesit e huaj krahas një ndihmë të jashtëzakonshme që na japin. Kanë nevojë të kontrollohen nga studiuesit shqiptarë, sepse kemi hasur edhe gabimet pa lejueshme në saktësinë e tyre. Studiuës të mëdhaj të Shqipërisë, janë nëntorë të Akademisë Shkencave, profesor doktora, më kanë thonë, Markë, ti je rëmbesh, je tërbojan, je rebel, dhe nuk bërë mirë që i shoh ata. Unë e këmë thonë, unë e jam kokëfort, unë ta bje falsifikimi, ta vëndë të avënin, bje dokument në original, dhe pasaj të thuj si duesh. Dhe masë ja u këmë qëmë disa herë, kanë thonë, po kjetë të drejtë. Pra, nuk ka mundësi me shkruar një dokument që fletë për Kinën e me ditë ma mirë se një kinesë. Unë e mund të avoj gabimin edhe pa jashtë dëshirës time dhe aj gabimin metet aty pas a e referojnë studiusit kinesë dhe studiusit një tjerë. Nëse kjo ka në odhur, me qëllim apo nga papilësia, këtë nuk e diskutojnë, pra nuk thëmë që këtë punë e kanë bo me dashë apo a dashë, këtë nuk i vend diskutim, atë e një dhe kërë të ashtë gjitha ta që i kanë bërë thëmë. Tu edhim një sy punime më të rësishme në këtë domini. Zë Valentini,
ka bon 70 vepra, në përkëtyve dhe ka shenja 20 në tjera. Përveç një numër shumë të madhë të veprave, së të morë më rëndësit madhë për historinë tonë. Ka bëtur se i një veprave akta Albania dhe Leta. Jam informuar që ka qenë një kopje me 25 volume, 5 volume pa bëtura, ka qenë në këtë bibliotekë, në bibliotekën kombëtare të Kosovës, dhe më kanë thonë, nuk e di për këto së sëmë i sakë që i kanë morë, nuk i kanë përkëtyve, nuk i kanë përkëtyve madhë, nuk janë komplet, nuk e ka komplet. Kjo kolon, 25 volume, ka 7.668 dokumenta dhe kolon proces votimi edhe 6 volume tjera me 1.356 dokumenta që janë 9.024 dokumenta. Po çfarë janë 9.024 dokumenta nga arkivi i Venecias me 270 km ku janë jo 9.000 po janë 100.000 dokumenta në Kosovë. Pra duhet kosovarët me shkuë dhe me nxjerrë ato që e din kosovarët, se Zë Valentini ka qenë një italian, a i ka shkru e falmeroj me jabojnë busin e tonat një artikon, po duhet kosovarët, këta e din një zotje të disë kujpi kënë shpia. Ta janë zirë në dhe të fundet arkivit qëtetit Venedik, ku nodhen 270 km gjosë edhe 100 fundet, pa përmenur këtu për saksin dhe besnikërin e shkrimit të këtyre dokumentet dhe bëjtë bytje. A duhet që studiosit me komësi shqiptare nga Kosova, Shqipëria dhe treba dhe tjera të kishin bërë edhe 50 volume tjera, po zëtë i 50 edhe ma shumë të kishin bërë. Përgjigja është thjeshtë, nuk kanë bo deri në ditë sotit asë nga Shqipëria, asë Kosova, asë nga Malizia, asë nga Maqedonia, asë një volume me ato dokumenta. Asë një. Marin studiosit e tjerë, ta Lozi, Jeri Čeku, Ludvig Kavlozi, Jereqeku, Shuflaj, që kanë bëtue 2 volume me 1.623 dokumenta, me titull Aksa, Akta e Diploma Res Albanie Medievale e tjerë. Studiosit shqiptarë, jo vedem që nuk kanë bërë në një vepër këti lloj, por nuk kanë bëtua zbulimje të re dërshkrim të cilin dekja Shuflaj e la në mes. E pa shkruë, vdish, dhe ashtë në arkiv që dhjëndën nuk kanë bërë botimin e këti që ka bëjnë, pa le ma me bëti qka tjetër në ato dokumenta. Së gjusit shqiptarë duhet kishin vazhdo kërkimin në fondet e shënuar këto volume, dhe duhet vazhdojnë edhe sot të nxjerrin prej aty dokumenta me rëndësi shumë të madhe për historinë tonë që nuk e bëjnë. Agustina Tajner, Polak, ka bëjnë shumë volume me titull Vetra Monumenta Hungarian Sagra Ministranta, ka bo dokumenta për historinë e Austrisë, ku ka shumë dokumenta edhe për Shqipërinë. Studiosit tanë, s'ka studiosit e rëtë me historinë, se duke revrojët tajnëri. Thejnëri, mirë mërë zëtë një, ku shumë ka i nëjë Shqiptarë, a i ka shku për Hungarinë. Pse ne nuk shkojmë në ato fondët që ka e, në ato rafte, me shiku me mërë dokumenta tjo për Hungarinë, po për Shqipërinë. Pra jemi shumë rapa dhe shumë dëvënuar. Kjo vepre dhe thashtë të dashtë, pajtohem se duhet përdurë dhe këto bëtime. Dakor, duhet përdurë, por se duhet shqiptarë duke të shkojnë të burime ku i në morë të dokumenta dhe të morën gjitha ato që lidhen me historinë tonë. Gjetë cilin studiosit e nërruarët përmenur, asë kanë bërë pëse me bërë, se o ka për kur, kush asë se kanë bërë. Ka që përmenë, ma kanë bërë për unë bërë, kanë bërë për vetë. Themi të albanologu, mëj mandhe i shekullit 21 që ishte gjallë, Petër Baqi, i cili dishtë me 29 mars 2022 dhe me 23 menor 20 mars 2022, jabon Shkodra e mërën e shpallon profesor ndërë, Universitet në Shkodrës, të tibetan ndërë e tjerë, Petër Baqi. Petër Baqi ka punua në Munqën, në katedër në Albanologjisë, në Universitet Qytetërë të Munqën, ku ka punua me Martin Samë. Martini ka qenë shef, a i ka qenë asistente i Martini. Ma vërë pasaj dhe a ju përkushtu i soj Shqipëris dhe i banë 10 volume shumisë hajtë për këtë në Shqipë edhe i kini të Artini, tu i kini pëtume. Disa studime të nësishme për vendin të unë. Pse të në pëtur, potu i se gjitha, ka artur me një historimet, një seri me dokumenta me Shqipëris me 5 volume të titulluar Albania Sakra. Ashtë kjo së kolona këtu. Une kam 20 vjetë që jam sim dhe
duhet me ja demonstrua me prova. Pra na i kam marrë, sa mund të kisha marrë, në PDF, po i kam prunë këtu, këto e libra me i tregua që këj ka bërë 2800 faqe për Shqipërinë, dhe për jo spjegoj kur pare se për i bje shkujtë se dhe t'jo spjegoj, dhe t'i kthejnë prapë partit. Ku përshkruen dokumenta nga Dioceza e Lezhës, Vllimi i Parë, Durrësit, Dytin, Sapa, Tretin, Pulin, Katrën dhe Shkodrën, Pestin. Kjo vepër nga shqiptarë që duhet ishte përkthye, nuk është përkthye. Volumin për Pulin e kam përkthyer vjet 374 dokumenta dhe e kini në Shqip, e kam hedhë në Akademi Pike, du mund t'a shkarkoni, për shkrim të shmi. Është një punim mjaft serioz, me 2874 faqe, që ka përfshirë 416 dokumenta. Tënara 56, Lezhë 80, Durrësi 65, Sapë 76, Pulë dhe 139 Shkodrës. Ja, ku është volumi për Shkodrën me 139 dokumenta. Tani, që atë ju të mund? Pulën e kalon me 76, për Pulën e ka marrë 300, për Shkodrën janë 2000, e ka bëtuar 139. A i thish me 29 mars, moshën 83 vjeç, pa përgatit volumi e 6 për Diocezën e Shkupit, përfshin Kosovën, Tërësirë dhe vizet tjera. Dhe u tërgoj letër, ma ka lan mua, pak muaj pa dhek, ma ka shkruet, dhe u tërgoj. Në përmushet vullnetit dhe dashamirës ti, dashamirësis ti dhe i venit tonë, unë dhe tani komonë në arkivat e Vatikanit, ma shumë se 500 dokumente, dhe kongenë re se aty që janë edhe shumë ma te për sakash. Kosova është apërsisht gjysma e kombi shqiptarë. Nëse për Shqipërinë, për shqiptarët e Shqipërisë, vitit 1913, këto dokumente kanë rëndësi historike dhe shkencore, për Kosovën, këto kanë një lloj rëndësi historike dhe shkencore, por kanë plus mos pari rëndësi politike, për të kundra vend politikë së agresive shtetit serbë. Kishë së gjëtokë se serbe ekstremisht nacionaliste, pra nuk është petare shumë më tepër merën me kombin se sa me thejnë. Akademisë së shkencave, serbe e njohën gjithë botën përshëllime antishqiptare dhe falsifikime të pas kruputa për Kosovën, publikuara me emrat e akademit me saj si Qubilovici dhe disa tjerë dhe diora jo vetëm për shqiptarë, por edhe për studiuset dhe i zërën në shumë vende. Këto nuk ka nevojë më folë se këta dini fort mirë, unë dhe ju demonstrojë, që ka folaj vitin 1957, skrivani që t'ja u bëjnë një shemë, ka 200 t'ja u bëjnë, po atë e vini vitë. Në këto 20 vitet të fundit, një emisar serb, Marko Jaçevi, e një i gjithë shumica njojnë, një afrodonë e këmë takur në Vatikan, ka publikuar disa volume me dokumente nga këta arkiva, duke përfshirë dokumentet edhe për tojë shqiptarë. Pra, Marko Jaçevi, një nacionalist serb, i cili në gjarët e 91-shin në Bosnjët e në Kraci ka kërë punë një shumë normale. Na përkësën dokumenta për Shqiptarë, për tojë Shqiptarë, për Kosovën, se e quenë Serbi Kosovën. A i deri që atë mërinë, se deri në orë e quenë Serbi, e ka përkëtyrë dokumenta. Të cilat a i dhe ata që e mështetën i konsiderojnë teritorit Serbisë. Dhe studiosit ta në referohen Marko Jaçevit. Pa shikua që atë dokumenta që i ka morë Marko Jaçevi, a i ka përkëtyrë si duhet, a i ka falsifikua. Që une këm qëtë falsifikime, këm qëtë gabime dhe nga ta që ne do të mirë, pa le nga i që nuk ka të shirë me folë mirë për ty, asë do me të amjetë mirë, asë do me të bo mirë. Të dokumenta, a i trajton tëllësisht në interes të kumbit ti dhe kundra kumbit shqiptarë. Une i kom bleja të në Vatikan, nuk e gjithë shumë, në i studiosa dhe të mund të këtë marrë, pa ka vdekë, pa e dhe gjithë si ka vdekë, pa e dhe më shumë. Studiosit e tjerë që përmësi serbe, kanë falsifikuar në mënyrë qartë dokumenta shkruar në arkivat e Vatikanit, për qëllimit e tyre të mrapshta. Do t'ja u pareqes dokumentin original edhe falsifikimin, shkruar në cirilike, në serbisht edhe në shqipë. Ta një sa po të marrë më të. Pas pak me orlistoj, kleve orlistoj me kompjuter. A duhet që studiosi shqiptar, mos pari ata që kanë lindur dhe banojës në Kosovë, nërën me publikim në këtine dokumentave, me rëndësi tjash zakonsh për historinë tërë. Besoj si sa jemi këtu, i binit dhe akord, që duhet më marë. Studiosi Albresh, i njës Parino, 83 vjeqë. Vajza ti, prapër shqisojone,
është të dyja mish mi të dha, edhe Vajzabet, ma ka qurë se i një ato akta Albonia, Veneta, Valentin, ma ka qurë me posë, asë se këmë në për libra, asë për posën. Autorë disa librave për vendin tonë, për këtyre si libri La Unë Kja Malsis, e ka për këtyre La Unë Kja Malsis në 4 vëllume, në Gjumë Italiane, është të duhet si vetëm që ka pëtuar një libër me dokumenta për Shqipërinë në arkivin sekret të Vatikanit. Tonë që ka ka dokumenta për Shqipërinë për arkivin sekret me 95 km do, si është ty libër, ja, 536 dokumenta, janë ma shumë se 5360 dokumenta për Shqipërinë, kaq. A ti e falmëroje, këm falmëroje me telefon, e falmëroje, du t'mi bëmbuse, du t'mi aki shumë për mërës. Po asë një shqiptar nuk e ka po kash, sa ka po parino. Dy akademit e shkencave, e Kosovës dhe Shqipëris. E Shqipëris kryon 72-shin, me 54 nëtarë, dhe nuk e di sa ka Kosovës, kur një nëtarë i akademit shkencave Kosovës, që kur është hapa e akiv, nuk ka qenë në akivit së këtë Vatikanit. Kërën, një lullë, e qëni në kone këtë punë? Po do këdim? Ne. Libri ti, botuar në vitin 1971, ka që 664 vaqe format B5 dhe ka të rishkruar 563 dokumenta nga fondet e treguara qaka, së tregon se në cilat fondet, në cilat ramsa. Anë shumë shtirë edhe me të hapë, me të lonë, me të lonë, me tonë, hinë arkive me qatë vush, pës një mund ata, nuk mund me runë, kam bëhë dy a par vjeti, një muaj vjet, një muaj si vjet, dhe kam përregu për vitin tjetër edhe një muaj. Dhe të pa me imën e tyre nuk marrë të tasë një reshtë. Nu, është e pa mundu. Titullohet e arta, thamë. Numëri 563 dokumenta, është simbolik në raport me numërin për mira dokumenta që rrugur aty dhe herën dritë me historinë e dhanë tonë. Edhe në këtë rast, pyetja që shtohet, shqiptarë duhet presim që dokumentat t'ja u gjenë dhe t'ja përgatisin tjerë, apo duhet që organet shtetërore, që u shenë me bujari nga bugjeti shtetit dhe taksat e qytetarëve Shqipërisë dhe të Kosovës, marrin rrogat më dhaja, të organizojnë në mjërë të organizuar dhe të planifikojnë gjetën dhe për publikimin e këtile dokumenta. A do të themi një njënci tjetër, në gjaj dokumentat se në duhet, apo duhet shteti këtu, edhe në Shqipëri me përgati njerës që dinë, se të nuk mund shkojnë hujgarbi, atje se duhet me ditë latinisht dhe duhet me ditë me lezu dërshkrimet, edhe me marrë dokumentat dhe me publikuar. Qa të themi? Ky, në ky podium, po i pyes gjithë, si duhet me të. A është normale që kombin, që në kombin të në skemi, asë një studiuës nivellit të tenerit, të Shuplaj, Valentinit, të Bartlit, Raskit, Ljubicit, Radonicit, tani janë studiuës të mbajtë kombeve të tyre. Kanë bodhën dhe i punë për Shqipërinë. A është mirë që nuk asë Shqipëria së Kosovë një, një që dhe pas të ishin gjallë dhe rishtu i thënë, hajde ute, edhe filoni Shqiptarë, që s'ka bo asë njënin. Ata kanë bo ka 5 volume, 10 volume në kush, e asë një volume nga Shqipëria. Normal është jo. A duhet të jemi qelës, dhe a duhet të jemi keq, që s'kemi edhe një, një studiuës për mos atyre që përmenëma. Pse ata mundën të kryjnë ato studime, dhe asë një studiuës Shqiptarë akoma jo. Këto janë pyetje që vetë veqiu duhet të duhet të bëjë çdo shqiptar që merret me studime. Si duhet veprohet? Kush duhet të reagoj dhe të vërë në vizje organet shtetërore që kryejnë detyrën ndaj kombit tyre? Kush? Unë që jam në pension, Jusufi që është në pension, apo duhet të jetë kryeministri, ministri kulturës, ministri drejtori akademisë shkencave, drejtori instituteve që duhet me vërë vizje njerëzve në tonë shkone e keni dokumenta, me pregatit njerëzit, me pagu parë nga buqeti shtetit dhe me i prumë. Derëm sot, e kam shtruar këtë qështje shumë herë, por ka rënë vesh shurdhën. Askush nuk më është përgjigjur. Kjo heshtje palejushme dhe frikshme me trishton dhe jam të sot në këtë salë për të demonstruar shqetësimin tim dhe për të nëlirësuar opinionin publik, mos pari studiuesit dhe historianët, por edhe patriotët e vërtet që të radhiten në rrugën e mbarë dhe të kryen si duhet këtë detyrë. Zërim nuk duhet të mbetit një zënë shkëtirë, sepse unë nuk po kërkoj asë një të mirë dhe privilegjë për vjetën time, por vetëm për interesin kombëtarë dhe shkencorë. Vitet e fundit, pada komunikim me albanologun e malë Gjermon Peter Balt.
po shkruanim të dy libër për pulqin. E shkruva të libër 5 muaj para ti. Dhe ja qova, se më than që është ti punë modale. Dhe ajë kërë boni, ma qoj dhe ajë me autograf. Ma qoj për pulqin, që e dy libër a shumë të nësishme. Pak muaj para se të gjithë se ajë me dërgoj një letër, ku një mënyrë të retorë, shpret e shqetësimin për pamundësinë e vazhdimit veprës së tij Albania Sakra. Boni 5 volume 2860 faqe. Për vëllim, posaçërisht vëllimin e 6 që duhet përfshinjë dokumentat kryesore për Kosovën. Unë e letër për Albanisht në origjinal gjermanisht me shalimin me dorë balje për paraqesat për kthyer dhe po paraqes në fund fundit idenë kryesore të mbledhjes për cilën ju kam ftuar që ju falënderoj që keni ndakuar me më gjuar. Në disa raste, në gjubime shkencore dhe disa punime gazeta, kam theksuar se studiosit dhe institucionet nga Kosova duhet që ta vazhdojnë vepër një bagjë dhe ta përmbushin këtë bëzë shlak. Edhe në Dernis, është bërë një me 7 disa studios kosovar, këna bëjmë dhe dhe partë të ndjesh, e kam thonë njëjtë në gjallë së marë kush atë ditë në këtë ditë, asë mi kora kush telefonit, asë është marë kush. Jam zotruar dhe kam marë rrët 300 dokumenta për Kosovën. Vetëm në arkivi propagandistike, e quajtur arkivi historik në Vatikan, i ka marrë 300. Balti ka bën për Shkodër 139, unë ka marrë 300 për Kosovën. Dhe arkivi sekret i quajtur arkivi apostolik në Vatikan. Jam i bindur se aty janë të ruajtura edhe mira dokumente të tjerë që hedhin dritë mbi historinë e kombit tonë dhe që presin të merren dhe të publikohen nga studiosit shqiptarë. Të dokumente po ja prezantoj në ekran në mënyrë elektronike. Kam një hard disk jashtë 2 terabit, 800 giga i kam. Nëse rrim të 6 ditën e nuk ja u prezantoj dot. Gjithat po do ju prezantoj vetëm për një çare kore, disa ato më të rëndësishme për të krijuar bindjen e hyrë që këto gjëra duhet të quhen fund nuk do të ndodhë. Jam i gatshëm dhe i vendosur të punoj me gjitha fuqitë e mia fizike dhe mendore për të realizuar publikimin e këtyre dokumentave, aq do me thonë se për historinë e kombit tonë shqiptar dhe veçanërisht për historinë e Kosovës. Duke përfunduar këtë fjalë time të shkurtër, por të vazhduar me paraqitjen në kompjuter nëpërmjet ekranit për pak minuta disa dokumenta që unë i çmoj të rëndësishëm për historinë e Kosovës, i bëj thirrje që ti bashkohen thirrjes time për mbështetjen dhe publikimin e këtyre dokumentave. Ju falenderoj që më dëgjuat. Do t'ju paraqes disa dokumenta shkurt pak, se unë kam 10.000 faqe dhe jini kush të doj, në që se së përziteni ju, unë nuk përzitem, po përgjishë dhe kam bëllë materiale, nuk më zanë e ngusht, vetëm që unë po para ko vazhdoj, kush të këtë dëshirë, pysi unë dhe të përgjishë. Shtetit jashtë i dhe në qatërë. Shtetit dhe ku është. Po e olizoj, nishe një mosin e tjene kërën. Perfarë, stampare, 500, doktrine, krisiona, a lingua, albanese, skundi, 500. Pra, thoi, kjo është lista që ata kanë bon për shpenzimet e bon në misur një Shqipërisë për vitin 1584. Kjo është për mbledhja në vitin 1575 e shpenzimeve që janë bërë 574, 1574. Dhe shive një pita që për farë stampare, dhe po kemë shive një me mos, për farë stampare 500 të tërinë e krisiane në lingua albanese së kundi 500. 500 dhe djetë edhe personi që i ka pru në Shqipërinë në përmes genetikur dhe në përmes në vërëdikur. Ka dokumenta të tja okupojnë publike dhe ato me kalimi në kosë. Tani, kjo është një nga dokumentat të rëndësishëm për Kosovën, unë e vetëm për mi ju nëzit pak që të njërën me këtë kërështë, përse nuk mund të prezentoj sa dokumentat në YouTube, pak për ju për... Shikoje, unë e për ju për... Këtu i kam 410 faqe dokumentat në arkivin sekret, janë 84 dozi, unë po klikoj këtë njërën, ja po 282-shin, arkivin sekretën në Vatikanën. Janë 500, tu janë vetëm të kjoj folder, kam 410 faqe libret, dokumentat arkivit sekret. Kam dokumentin shumë të diskutueshëm që do t'ja u tregoj për falsifikimet serbe.
Unë mund bie shumë, unë për ju demonstroj një falsifikim të gjera kja u la ju, studiozet të së varë me qenë, sepse janë, në më thyrshë edhe mu, ju në mëj me qenë. Ky dokument i Benedikt Orsini është shkrua, shikoj është, në atë parë mas krimit propagandës FIDE. Në vitin 1479, kërë pushtuar shkohet e në Turqit, shkatruen krejtësisht gishat prej shkohet e deri në Prishtinë. Prishën 78 kisha në pulë, nuk lanë asë një prift dhe 176 vjetë nuk patin i përshë në pulë. Dhe njerëzit e rujtën fejnë si njerëz të egrë duke e lujtë rolin e priftit një burë i vjetër. A ku tërë? Pa, edhe në vitin 1622, masi 150 vjetë, papa dhe pse vjeshajnë, tha, ore, në Perandorinë Osmanë, në Balkan, a ne nga me jetë në një besimtarë, kryuar një drejtori propagandën FIDE në 6 janar 1622 dhe vendosën me sponsorizuar të dhe u pagur rrogat priftrive në Shqipëri. Gjona me majtë nga popullu me ato vedat, po mi udhon lek nga Vatikani. Mi udhon lek me bon kisha dhe mi udhon edhe pajiset e kishave, ato që duhet përmequr me isha ato rrobat e ato sëndet e kësak nuk i kjena, se nuk jam prift, po kushtojnë shumë lek edhe vendosën ato. Dhe, në vitin 1628, 6 vjetë mrapa, vjen kjo zotëri aftën, shikoni, në amën zotër të të latinisht, fillojmë relacionin e Peshkopatës Pultit në malet si për Shkodrësi, po më me nau Monsignor Fra Benedikt Orsini i Peshk i Lezhës dhe Shkodrës, në muaj e Kovipur dhe Pushtit, të vitit 1628, shikoni në ekran, 1628. Pra, ky dokument, shikoni si është bon, si me qenë i djegur. A shikoni, nuk e ka djegur kush me cigaras, me acim, është shkatruar, vetës është letra, acim si e dobë, e këm pasën dorë, dhe ata 6 komra, dhe ata kontrolor që konë, zot një markë, kujdes mos e prish dokumentin. Ma ka ndonë, ma ka ndonë, është përkëthyre nga studiosit kratë, dhe e kemi të përkëthyre këtu, dhe këtu ka mbi 20 gabime, këtu. Tani, shikoni këtu, thot, krahina, këtu thot, la provincia, krahina e si përthane, Pulqit, shtrijet në gjatësi prej manit të thot, mbi shkodër të në Dirav, të madhe që është për te Gjakove, Dirav, atho të është për te Gjakove, dhe shumë nuk jam Kosovar, nuk e di, po ju dini ku është Dirav, në kufit e pishbës, që i përshvisë Prishtinës është shkove këtu, shifrati nuk është e Prishtinës, po është e Prizreni, që gojni, ja pja uzma dhe është Prizreni, nuk është Prishtina, pra është gabim, dhe kush e tisa vete, kanë marë që është në vitin 1962 që është të ufitinë. Kjo është bo pa qëllim, nuk është bo me qëllim të keshë. Me qëllim të keshë është bo kjo tjetra, ja u tërgoj tjetër. Tu tani, kjo zotë ja, ka një vend tjetër, kjo që thot, e vëjmë në zërë dhe këto. Thotë, që thotë, është kisha zojës në shështë, thotë, e shënë shjeti në shalë, e gjithë zojës në artivoj, afer dhe shëngjon një barku. Barku është në Lekbibaj ku bashkohet lumi mërturit me drini, po është salës, po është pa, që të Lekbibaj. A këta, dhe, kjo është për të thonë, u referoni këtë librave të Serbisë që ka flasin për Kosovën, sepse ata shkruajnë për interesat e veta, që është e ditur, dhe Akademia Shkencave, Ministria Kulturës, Instituti Historisë, Instituti Albanologjikë, duhet të morin dokumentat dhe të të përkthejnë vetë, të bajnë volumet vetë, si që ka bërë ai tajnër një shuflajet të tjertë me bërë vetë, kjo nuk mund të bajnë kush privatisht, duhet me bërë shteti, po e shtetit nuk i bënë, po nuk e nëzini të kush. Po shtetarët në rronë qdo 4 vjetë bënë votime, ata vinë me vjetë nëjësame me ikë punë vetë. Po ju duhet jeni që duhet ka mulli që të panë që me hapë kurse të latinishtes, të greqishtes vjetër, të osmanishtes dhe me pas një armat studiosisht përgatitur në Kosovë që punojnë për vendin e vetë. Këtë punë nuk e bënë kush, sërbë nuk e bënë për ju. Kini të bimë, për këtë punë jam shumë i sigurë. Nuk e dini e bafshin Amerikanë, ala kamë në besëtë. Mirë, e mbyllëm edhe këta.
në vitin 1930-32. Është një dokument që është marrë në fundin brenda qenat të shkrimeve të dëshkime të bibliotekës Napoli. Në Vatikan ruhet edhe një kopje tjetër me 250 faqe dhe 50 faqe më shumë se ajo që ka që ruhet në Napoli. Kjo që është bëtuar në vitin 1932 e ka marrë Fulvo Cordigliano. I ka marrë ato revistat e Vitis dhe ka gjetë 100 gabime. Kur bëna Fulgjit, kur bëna këtë librinën, edhe kur bëna këtë nuk gjeta i 100, sa ka gjeta i, po gjeta 200. E shkova në kompjuter dhe gjeta 200. 200 gabime kishin bëta shkodrës. Po atë në qëllim, po atë asha keqësi. Po s'ka të mujtë, se në atë kohë nuk ka pas, si kur sot kompjutera me zbavu me në gjyra me po, i kanë bombe. Filmojnë një rali, ose në bani me shkendore, hajde për këtë tu, pra nuk u vëndoj fejore, nuk kanë pas, ai ka qenë nivelli i shkencës në atë kohë. Është teknologjia sot që i nani mojnë me bëgjë e ramët mira. Nuk e ku mos e më mëjzoni, po është kompjuteri që më kam bëgjë me po. Po janë 200 kapi. Po imaginoni, është bëtuar vitin 1931, sa vetë ju kanë i paru asaj regjistre, asaj revistë dhe sa gabime kanë bosh jush në atë kohë. Është shumë pishu gabimi 300 herë, se ton kush është në Shqipi i periut, ato lezojnë, e ato përkëthejnë. Ta shumë e kom botua këto, 420 faqe, e kom botua 8 dokumenta tjerë, e kom botua si që duhet, kërkova me botua në statik, nuk ma pranguajnë, nuk me dhanë lekë, e kom faturën në shtëpi, më kërkuar në italian 11.856 euro me kërkuar në itali për të pas të drejtën e publikimit të në fotove. Basi një paguja ato, duesh me pagu dhe disa mira euro tjera për një shtyrtimi. Dhe, nuk poja hupin dhe erë, kategorina, bon, ka pagua për kishën e hotit, ka pagua 42.000 euro për Pjetër Bogdanin, për bja po pustin në has, në shqiptar, edhe tha unë po t'jap, tha 12.000 euro, e bja u italionve, po nuk pisha ku t'i gjej të tjerat për me bëquve. Edhe i thash, shumë i në ruër qëfsh, nuk jam mora. Po unë i arriti në erë në qësi me më pasdone, atë një. A ku tërë. Dhe, është e pa mundën, po s'ky një shtetin loj, nuk bëjnë do t'as një gjonë. Vashtë të tërgoj dokumentat për Kosovën, t'a shri këtu. Kjo është një dokument, shikojni, i vitit 1303. Kjo tregon për kishat në Kosovë, në vitit 1303, që s'kishin një Arturqin, Serbët thonë që ne kemi qenë e kemë pas pushtu në Kosovë, kemi qenë ortodoks dhe ne kanë nërë, co ka urë prej maneve dhe ne kanë largu një këtu. Nuk është e vërtet, zëtri. Këtu, para se kanë nërë në adam shekull në 7, ka pas kisha benediktine që nëzeshe nga 2000 vetu që të eshe në Vëberë dhe kisha atje që është me mollë se kisha e Vatikanit dhe në gjdo kish ka të pas edhe manastirë, ka të pas edhe shkolla që i kanë donë qytetari e shbillim këti veli dhe kanë shbilluar tekja saj kohë, industrija saj kohë, kërësish pëjsinë dhe pëmëtarinë, kanë mjëllë qtenja, kanë mjëllë rrushe, kanë mjëllë gjonat kanë kultivuar dhe nuk është e vërteta e që tonë ata dhe këtë dokument. Une, me thëmë drejtën, nuk pa da shku për ta, ma kërkoj jajaj, jajaj të në qëllë i markë të atë lutem, e kemi në formë regjestë, ta këtë dokument e kemi të poquat me shkurtimet, për me mërë. A ma gjenë të? Po, jo thash arkivista dhe sose kësha gjithë 300 vjetë, ma gjenën e blema dhe e kam prunë dhe ja kam tërgu dhe i kam thonë ati, ti e ke zbuluat, ti publikoj e tha jo, ti e ke prunë, thash pëse e kam prunë e jam transportusi, ti e ke, edhe i kam thonë të apoja e. Po, tani, shikojni këtë dokument. Shikojni këtë dokument. Po, lezojnë vetëm pak, thot. Relacion, thot, nga Mbretëria Shqipërisë, Rejnë Gjalbania e Macedonia antika, sede antikimente, të nuan historikisht, dhe në qëndërim i Aleksandrit Ma, e tjere, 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 dhe thotë Albania, thotë, a dhe Macedonia që janë quajtë rëndok e pirë i vejur, e pirë,
Edhe ky dokument është i pa publikuar, po që duhet, është shumë rëndësishëm dhe duhet publikuar. Tash po kalojmë se nuk kam ngjasë, nuk mund t'i komentosh, edhe kam 800 giga këtu në veshë e punë. Po ju tregoj një dokument tjetër. Edhe një, po shikoj, ky është relacion i Andrea Bogdani, këta e lexoni edhe ju, Andrea Bogdani, pra arkivescovo disk, tashi thot Orida, shime Orida, arkipeshk i Ori thot dhe tashi kom kaluar në arkipeshk i Shkupit, jo, kuptan, Skopja, ja. Dhe, ky dokument është i pa publikuar, duhet publikuar, unë ju bëj thirrje, o zotëri, hajde nëse e kini historinë, i kemi dokumenta, t'i votojmë së bashku edhe t'ja të bëjmë atë luft që bëjmë ata, t'a bëjmë dhe njekë me bufinë. Tje luftuat me armë shumë, një bravo i qoftë e shlirujt në dhe nonën, t'a shlirë, shlirojmë edhe nona shkencore. Dhe kjo kërkon lekë, kërkon impenim, kërkon vullnetin dhe punën e gjithve. Nuk mund cili të mëjë mirë nga ju, asë mirë, si nuk jam mëjë mirë, kushtë të merët një njëri nuk e bëndojt, duhet të bëjt institucionet e Kosovës. Ky është një dokument i Nikola Mekajshit, shiva, Nikola Mekajshit është i vitit 1592, shumë janë si ishim ashtë, dhe da publikojme dhe këta. Kemi dokumente tjetër, tani, për i tregoj këtu, dokumentet e Stambollit, vetëm një dosje, vetëm sa me parë diçka dhe të damyllit. Shive, une nuk mund. Nuk lezoj të tas një gërë, mas dhe jam cerë. Por, studiosit Kosovar kanë pas Osmanë Lëkshën mirë, shuqyrë zonë dhe ta shikin një studiosit mirë që studiojnë atje. Mirë është, mund një ka qurë një Kosovar, një grurë shumë në nërruar, ka përnu i zëtet e djetë në arkivin e Stambollit, me ka qurë 3-4 regjistra. Ka të përfshirë që shka lidhet me kishat e Kosovës dhe të Macedonisë dhe të Janinës dhe Shqipërisë. Me kishat dhe me spitale. Janë shumë të nësishme, une nuk bëjdojt asë që, sepse nuk t'i lecojdojt asë në rrështë. Janë 2200 faqe e mbylla me kaqë, nuk e hargjohë asë një minutë. Ja kumë përpozu një temë që është këtë pandriquar, që ka purime shqiptarët, e konfesionit katolik në Sanxhakun e Nishit. Në dokumente përmenden në Alagja Hisan Kryshevc, Karenov Skraljev, Nish. Asgjë nuk është shkruar për te. Profesori Lazregja ka gjetë disa fisha shqiptare në Atrev, që është duke punuar në drejtim. Në toponimet e enciklopedisë geografike sërbe, përmenën shumë toponime, sidomos vorët latine. Dihet ato, vorët latine. E kom propozu që na sjell dokumente edhe për atë pjesë të shkëputur, të okupuar të Sanxhakut Nishit. Më ka premtu se do të kulumton dhe do të sjell dhe do të mundohem që të dëshmojmë autoktonin tonë edhe në Atrev për 10.972 km2. Urime e përgzime në miku im, ju dëshiroj punë të mbarë, por edhe për kraje institucionale. Ani, Petër Balqi ka bërë këto 5 volume për Shqipërinë, janë 2800 faqe, 139 dokumenta ashtu, për Shkodën, për Kosovën, dhe tani kam 300 faqe që i kom marrë në arkivin e Përbohën Svide, dhe 150 faqe kom blerë krejt dosje në arkivin sekret i Vatikan, që nuk për operacisë, sepse ka shumë dokumenta, por kini, Petër Karaqitit, bitë 1720, të gjitha fshatrat e Kosovës, emën për emën, da që për operacisë, sepse të ka këtë i kujtë të dëshirë, krejt! I ka dhe gjithë me u publikuar. Shpresoj se i mjo shkoja pjesë akademike e prezentimit dhe mesej që u rezavëru dhe që jetë një kërkësej rasi këtu në hullin e bibliotekës, besoj atë të të keni mundësi edhe të komunikimi drejt për drejt
edhe shtu në pyqe, edhe ndo një përgjidhje eventuale nga Zotësi Mark Harnikaj. Edhe një ere falenderoj për këtë prezentim, ju falenderoj me edhe ju për pjesmore dhe ju këtë me kujsin në rullin e vizitit. Thank you.